dashuri që kena që kalë të dashuri për të dhja, me faleminderit, se kanë bo, ti mo, vëqë për shkëlqen. Mezi po presë më ju një qka i kini sonë të... A, ki qka një? Mezi po qka me një, Silva si e një a e një mirë? E, moj mikë. Oj? Gjithë qka ki me një? E fira kullën dhe galin me pikofe. Po? E, dëllëm aty kur tu shdrypë të poshtë e shkallë dhe pishot dhe këshike. E disha që vinë me mund të avodin kështë t'i fira, hajde një të bona e mirë. E që kumë të bënën bashkë, këti lokali, kur që gania me një shëk dë vetin. E si t'jon ullë, e t'kom kësune. E parë, thashtë të pëdunë me shtimi u kjeshtë, se gjithë nashin ata. Thashtë qysh, kështë të najtë, po hendjali më rana. Po thëtë, o, ku i jeni pasuria i me patunshme. Veshtja këthej, o, që investimi jem i gabuar. A ditë, a shuk i gani, sa është zjarë fiks. E këta janë kështu këgja shuk të ngusht, a ditë, qasë të ngusht sot që shohën e ngucën të në kohën. E pi thëtë kjo gani, a tha. Valohi, tha, kom flejta me grutone. Kur pja këthejnë kjo. Ta valohi, tha, unë me grunë tonë gjithë natën sytë si kom shilë. Ha, valohi, mu po vjenë burin i dërë. E po ma vjenë një zëgt pullës. Edhe për thëtë ndrej që e mirë, se kanë më nërdu më safirë. Drejt me thonë, në nëzdi që ka bojnë të zëqtë. Bë që quva e gjitha një fëstanë, dhe së reja visha që. Nja, une, ti mirja ki bo me fëstanë. Po, me këta dëtë mos, dhe njëri asë që me bo. Dhe nasë shka, po ga një atë që ta për adoleshenca, për dhe. Po dhe, a i mos diti që a me thonë, pa, adoleshenca ma e mirë, tha nuk kanë moshën 17-18 vjeqe. Po tha, 14 e përmi. Ta shpëse, po ta qatë herë ta të komë budaloki mirë. Ta jo përdi qka ta veç për të i ta pri vetës, ta përdi të përshkaj të ura nuk. Buri i ka tri struva. Gërbetin, ushtrin edhe luftën. Nëse nuk ka kalu në përqëtu tri, atëherë lëshkën të mami. Qa ta të keshke dhe gania, ta ju gëro, ta jetën i ma shumë se na. Ta se s'keni gëro. Ta i shukë dhe pjaktet. O, zemra burit, të është e modhë sa një autobus. 50 gronë të enzën. Qa ta i dësë jemë në infroshën e thëtë. Pun, ditë e natë që mi mojtë mirë gratë. Kërgje? Unë bine që të ditë ja kom një përgjasi për të me kesh me vetë vete. Se mëri? Ja kom gjithë lumë të urinë, ja kom një zmutra nuk njona. Ja, njona! A i shërë që ga njës për kalë dhe në shërë kanë të kalu nga të një banese, që kanë po tim. Po? Dollë tim, të quen e qkujnë mrena. Me shumë zjebëna, me pështuna i këna, di shka me bo. Po. Këta tërë mrena, kur buri mas të tëve. Oj, zemre, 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 mas flej, se u kallë shpija. Veç kërunin, një zopë i hormoni që atje. Pështoni mobilet, pështoni mobilet. Mi më keshë, o, qëfar du dole. Në qatë të lëvin, qatë gush zjerë, mi të krejtë ato. E kishë po një femë, në ju kishë afru, kishë tonë. Po më pëlqenë shumë. A për më eptë numërin tënë, aja ka bo pomëre, 38, edhe këshër t'jënë të nalta, shtikla me të nalta këshër. Ha, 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 ha. Që ta është të pytja maslinjës, që shi qelin sytë, masave i qelin sytë, edhe u munova me zblu e posh, dhe o pa piqel ke sytë me njëherë, si për lindë ke piqel ke sytë, rria mas 2 ure, moca mas 6 dite, qeni mas 10 dite, njëri masit martohet. Qafere, dhikë që ka bojë. O, për që ta unë e qita një status për burin. Tash e shes burin për arsye madhore. Arsyeja është që të ri ditë për më nëhna mu për leo me të. Nuk për mëjë s'po mjep shka se shumë i mirë është.
Agania e ti zhët grunë me vetë. Ana Hilde tha mas 20 vjetë e martis. Am dëna pet njejtë si kur ditën e porë. Qa i kishtë thonë? Ja ka këthy, po para ditën e porë të atëherë nuk të kom njoftë. E tash edhe që po të njo këgjasin ndyshime jam. Qa? Bëmë dhirë ka thonë. Se fe mas ka nevoj në studiu për drejtësi heqë. Se gjithë mund dhe me drejtë e kanë. He, që ata ata dësat e me pleqët kinesë të me që më tojnë. Femna kur ka të drejtë, ka të drejtë. Moshkulli kur ka të drejtë, është single. Moshkulli mirë! Moshkulli mirë!